Rikthehemi sërish së bashku në transmetim të drejtë për drejtë me një tjetër lajm të fundit që ka të bëjë me disa shqiptarë të cilët kanë mbetur të bllokuar në zonën neutrale mes Bosnjë-Hercegovinës dhe Malit të Zi. Katër makina me shqiptar kanë qenë në kthim nga Bosnja dhe kanë mbetur aty të bllokuar askush, me sa duket nuk po jep informacion çfarë do të bëhet me ta dhe ne do të komunikojmë tani live me disa prej këtyre shqiptarve. Në total janë 11 shqiptarë që kanë mbetur të bllokuar në zonën neutrale mes Bosnjë-Hercegovinës dhe Malit të Zi. Përshëndetje. Përshëndetje. Nuk ju shoh ende? Okej. Okay. Arrit ju shoh tani. Më thoni si është kjo histori? Si ka ndodhur që keni mbetur aty të bllokuar? Tani ne kemi mbërritur këtu që dje, ditën e djeshme në orën 7 mbasdite. Po. Dhe me thënë të drejtë nuk nga ka dhe nas një njoftim, as një gjë, dhe vetëm thjesht prisni. Nuk nga ka dhe nas një sjarim, as një gjë. Po? Me informacionet që kemi marrë në për doganat e tira që kemi kaluar, nga kanë thënë që dogana e Muriçanit që jemi ne këtu aktualisht, e Trebinjës dhe e hyrjes Malit Zi, nga kanë thënë që mbyllesh dje në orën 2-3 të mesnatës, por aktualisht kjo dogan u mbyll që dje në orën 7:30. Kalonin vetëm malazezët, rezidentët vendas, kurse ne shqiptarët nuk na lejohej shkëtimi për në Shqipëri. Çfarë ju thoshin? Nuk na ka dhënë asnjë lloj shpjegimi, vetëm shpjegimin e fundit që na ka thënë që dogana juaj e Hanit Hodit është mbyllur, kështu që nuk keni ku të vini, e vetmja mundësia është të ktheheni mbrapsh për në Bosnjë. Dhe ju nuk jeni kthyer mbrapsht për në Bosnjë. Keni qëndruar aty. Sa kohë keni që qëndroni aty? Me ambasadën shqiptare në Malin e Zi, po që dje rezultoi pa sukses, nuk mund të bënim asnjë gjë sepse numri i ambasadës dilte inekzistent. Ndërsa sot në mëngjes jemi lidhur me ambasadorin kroat të Shqipërisë, që na ka marrë në telefon. Jemi lidhur gjithashtu dhe me një të konsulatës së Shqipërisë këtu në Malin e Zi, që na tha do bëhet diçka, po presim miratimin e një kandidhyr ambasada shqiptare këtu në Malin e Zi për të na lejuar të kalojmë të shoqëruar me një makinë policia, nuk e di. Por që deri tani nuk ka ndodhur kjo. Sa orë u bën që ju prisni aty? Në orën 7 pasdite ne bëjmë 24 orë këtu. 24 orë. Ndërkohë si ja keni bërë për të qëndruar të fortë deri tani, keni ngrënë, jeni si jeni ndërkohë që të ngeles në një doganë dhe mos tregohet njëri humanitar të pakun ditë na pyes, ja kemi nevojë për ndonjë gjë. Është jashtë normave. Ju jeni 4 makina apo jo? 4 makina dhe në total jeni 11 veta të shpërndarë në këto 4 makina. Ja 10 meshkuj dhe vetëm një femër. Vetëm ju jeni femër apo jo? Po, pra, po. E kuptoj. Jeni të gjithë të rinj, moshë re? Moshë re, mosha me marë diku 35 vjeqë në Mosgavosh. Ku ishit ju? Ku? Nga po vinit? Nga Gjermania, nga Sarajeva. Ishte ky një udhëtim për qef, apo? Udhëtim për qef, E kuptoj. Dhe do ktheheshit në Shqipëri, nuk ju lanë kurit. Disa janë për punë, disa për qef, edhe po ktheheshim normalisht. Ne po kthehemi sepse dëgjuam urdhrin e kryeministrit. Edhe pasi dëgjuam me të kanë edhe neve që ka dhënë urdhër kryeministri ynë që do mbyllen kufit. Por që nuk kishim asnjë informacion të saktë me thënë drejtën sepse do t'i kishim marrë masa. Me qartë, ndërkohë gjendja shëndetësore të gjithëve është okay? Po vazhdoj kështu, vallai do smuremi të gjithë. Asnjë s'do dalë sakt që këtë. Me të sot që bën këtu. Atëherë së fundi, cili është apeli juaj që ta dëgjojnë të gjitha autoritetet, jemi live në News 24. Gati diskoço. Apeli juaj. Apeli im personalisht, mandin i shtudha, i bëj thirrje Edi Ramës paktën të na lejojë të kalojmë në shtëpinë tonë. Shqiptarët do shkojnë në shtëpinë e vetë. Kaq, Edi Rama duhet marri për ne, sepse ne jemi njerëzit e Edi Ramës, jemi shtetasit e Edi Ramës. Edi Rama duhet na sjedhi neve këtu, mos na lënë në shtetin e hujt na shesi këtu neve. E qartë, e kuptova. Ne jemi shqiptarë.
Ne jemi mes dy doganave këtu. Po po, jeni në zonë neutrale, ju kuptova. Nuk ka as ushqim, as gjë. Kemi qenë brëm këtu. Na kanë thënë për në orën 6 sot të mëngjesit që do hapte dogana, edhe na kanë thënë që do kaloni, po nuk na kanë kaluar. Kanë kaluar vetëm malazezët. E qartë. Gjitha malazezët. Ju kuptova, është Mandi Mustafa te Facebooku im, e keni një video aty që e kam shpërnda. E qartë, ju kuptova, është shumë i qartë apeli juaj, faleminderit, bestoj që autoritetet kanë dëgjuar apelin tuaj, faleminderit. Shpresoj që situata të zgjidhet sa më shpejt pas këtij komunikimi të drejtë për drejtë që patëm edhe së bashku. Ne duam edhe diçka të lutëm fundit. Po, nëse e kemi akoma... Një telefon po? Të ambasada malazeze që të në lejoj të kalojnë lirishëm në shtëpi tona. Po pra, e qartë, dhe mesajji... Kemi familje, kemi fmi, kemi prinder... Ju kuptova edhe... A i është prinder vet, nuk duhet t'i lej shqiptarët e vet në shtetit të huaja. Ju kuptova, e qartë, jeni, është shumë i qartë mesazhi juaj, faleminderit, besoj që do të ketë një zgjidhje më njëherë pas këtij komunikimi që patët me News 24.